Dita e sotme është një rëndësie të veçantë për të gjithë besimtarët katolik, pasi kremtojnë Pashkën. Në urimin e tij, At Bernardi shprehet se Pashkët nuk janë asgjë tjetër përveç se kalimi nga vdekja në jetë, nga robëria në liri, nga errësira në dritë. Por përfaqësuesin e katolikëve dursat, jeta triumfon gjithmonë. Në këtë ditë të shenjtë, At Bernardi, përveç urimeve të përzemërta për të gjithë besimtarët katolik, apelon për ringjalljen e zemërgjerësisë, tolerancës, respektit dhe dashurisë njerëzore. Pashket nuk janë asgjë tjetër përveç se kalimi nga vdekja në jetë, nga robëria në liri, nga errësira në dritë, ku nuk e ka fjalën e fundit rasa apo guri i varrit, errësira, e keqja, pandemia, por jeta, liria, dashuria dhe e varri mbetet i zbrazët. Me fjalë të tjera, kremtohet triumfi i jetës, i dashurisë dhe i lirisë. Urimet me të përzemërta me rastin e festës së Pashkëve, të gjithë shqiptarëve të besimit katolik natyrisht në qytetin tonë të dashur, të Durrësit, një herë gjergjfishta pati thën vërtet ne kemi bajram e Pashkë, por shqiptarin e kemi bashk. I apeloj mos besimtareve që të hapen zemren ndaj Zotit, ndërsa bëj thyrje katolikeve që të hedhin një hap më shumë pran të plot fuqishmit. Këto pashk le të ringjallin zemërgjerësinë, tolerancën, respektin dhe dashurinë me mes njëri tjetrit. Përshumot pashket.